Një 56 vjeçar mbeti plagosur në rrethana misterioze ndërsa po hynte në banesën e tij në një pallat në lagjën Top Han të Shkodrës. Selami Ahmeti kishte ngjitur shkallët e para të pallatit drejt portës kryesore, kur u çullua me pistolet nga një distancë afërt, rreth orës 15:30 minuta të së mërkurës nga një person i pa identifikuar. Kanë qenë kalimtarët e rastit, ato të cilët pasi dëgjuan krismat, shpejtuan të japin ndihmën e parë 56 vjeçarit, si dhe lajmëruan policinë lokale. Selami Ahmeti u dërgua me urgjencë në spitalin rajonal të Shkodrës, ku më sot se është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale, ndërsa raportohet se momentalisht ndodhet jashtë rreziku për jetën. Drejt vendit të ngjarjes janë nisur efektivat e policisë së Shkodrës dhe grupi ekspertizës, të cilët kanë nisur menjëherë hetimet, ndërsa kanë shoqëruar në komisariat disa persona. Sipas dëshmive të para të personave që ndodheshin në zonë, autori ka qenë i maskuar me një kapuç ndërsa ishte me mjekër. Ato kanë deponuar përpara uniformave bluse në momentin që ky shtetas ndodhej vetëm pak metra larg 56 vjeçarit, kanë nxjerr pistoletën duke shëlluar në drejtim të tij dhe më pas është larguar menjëherë në këmbë nga vendngjarja. Hetimet e policisë dhe krehja e zonës vijojnë me qëllim rënje në gjurmë të autorit. Pritet që në ndihmë të policisë të mund të vinë edhe pamjet e kamerave të sigurisë së një biznesi aty pranë, me qëllim identifikimin dhe vënien para përgjegjësisë së autorit të kësaj ngjarje, si dhe zbardhjen e plotë të shkaqeve të kësaj plagosje.